Në lajme do të ndiqni, rreshtet e shehut kanë rikthyer zemërimin e përrojit të çullës në Gjirokastër, i cili ka vënë rrezik 30 banesa. Drejtoresha e përgjithshme e kufirit dhe migracionit Arida Hajnaj vizitoi sot pikën e kalimit kufitar të Kakavijës. Dy deputetët e Gjirokastrës, Mirela Kumbaro e Flamur Golemi, shpërndan dhurata e festuan me fëmijët e qendrës autizmit. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.dekor. Teleshikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Rreshtet e shiut kanë rikthyer zemërimin e përrojit të çullos në Gjirokastër, i cili ka vënë rrezik 30 banesa. Nga ana tjetër, bashkia Kia Rami deklaron se bashkia është e pafuqishme përballë këtij fenomeni. 30 banesa në lagje ngërhot të qytetit të Gjirokastrës rrezikohen sërish nga përroi i çullos, i cili që prej mbrëmjes së dieshme ka dalë nga shtrati. Mëngjesi i fundit i kësaj tente dhjetori riktheu në Gjirokastër zemërimin e përroi të çullos, i cili ndan lirishtët në qafën e spitarit. Vërshimi i tij ka bërë të pakalueshëm rrugën që lidh lagjen Granic me 30 familje të lagjes ngërhot, të cilat rrezikohen sërish të përmbyten. Të alarmuar banorët kanë dalë nga shtëpitë e tyre duke i bërë thirrje bashkisë së qytetit dhe qeverisë shqiptare të parandalojnë rënimin e shtëpive të tyre. Shikoni vet në Behar e qingrisi dore njeriut, vet bashkia se bashkia e lejoi, e morën të zhavorin, që atje, deri atje, edhe e shkur deri atje datë, që këtu të ulej që në avion të NATO-s të zbarkojnë në armë të rëna këtu, tanke të tëra. Një, e dita, urat janë bërë me tubo, nuk janë bërë me këmja, si shko si shblokuar urat i me tubo, të poshin një, atje. Vjen puna, u përmbitëm radhën e parë këtu, stacionet tuaja janë këtu. Neve nuk e njohim fare se kush është kryetari i bashkisë, nuk e njohim fare si personë. Vetëm që shohim televizor që ta vjen mall, se ashtu në botë. Në botë e botës. As do ta di hiç fare. Ja këta u që shkon këtu, shikoj shkon asfaltit mes mes lagjeve. Rrezikojnë juve, rrezikojnë banesat? Po të, shikoj po të mos, po të mos ka shumë përza që kemi shkoj. Që kemi bërë përza këtu, që kemi bërë atje poshtë kthesa, tek ata, mos ka shumë bërë ato. O ti ka qenë këto gjëra radhën e parë që na hipi ujit brenda. Na hipi ujit brenda. Jemi në hall të madh. Asa der njëri ka shi parë hiç. Po linjar betonesh këtu po mbi 83 lagje për 100 metra. Le të vi ta shikojmë vetë. Po hija është një taksa ti paguajmë, i paguajmë një për një. Një javë po të lëm drita ujë pa paguar, vjen me vrap për ti ndërprer ata. Çe si i falin këto? Po i duan lekë, i duan një për një. Rrezikojeni? Po si rrezikojmë, ja ku e kam shtëpinë, ja ku e kam, si rrezikojmë? I rrezikuar se ka gjus kam ku vetë. Vetëm ti vëm lum tani. Si së rezikohet? Do të shpërnguleni nga shtëpit apo do të qëndroni? Kur do më shpërngul, jo, atë do qëndroj. Unë zdo le shtëpin, ati pse do shpërngulem nga shtëpia? Nëse rezikohet dhe nëse... Po nuk shpërngulem fare, ati do rëjë. Nuk shpërngulem. Se kam jetur dirëse në ati unë. Që do shpërngulem? Ati le din me apin zidhja ata. Si që pakuaj taksat, jam i regull të ashtu të apin bene zidhja në ati. Ka që kisha? Po kjo situatë flet vetë këtu urdhrot, se qapë bële. Kjo është situata këtu në lagjen to, lagja grot, po këtë jo jemi të persekutuara qeveria, ora nuk e marrë vesh dhe vetë, jetoj mas jetoj fare në këtë Shqipëri. Së urdhro se që bërë tu, rrath dhe parë tu, uj në përshpira, u mbitëm në erdi policia rao që ra shpia, u marrë masa tha në të asistemojmë, përoj në të bëjmë, hiq fara asë një mjetë, ja tani shikoj një mjetë aty vetëm, nuk e di, se që mund të bënet më meneve. Kjo. Sa familje rrezikohen këtu po, në këtu lagjën? Po këtu jemi rreth 20 familje që jemi në anën e përrojt. Këtu edhe rruga që është rruga që zbret poshtë edhe krau këte. Jemi të rrezikuar. Kryetaria e bashkisë së Gjirokastrës Zamira Rami ka deklaruar se është bërë një ndërhyrje provizore në shtratin e përrojt, por që nuk zgjidh përfundimisht problemin. Sipas Ramit, buxheti i bashkisë nuk mund të mbulojë shpenzimet që duhen për riabilitimin e tij. Projekti është paraqitur në ministri dhe pritet miratimi i tij, është shprehur kryebashkiakja. Ne e kemi përmendur edhe në takimet që kemi bërë në shtabin e emergjencave civile në prefekturën e qarkut të Gjirokastrës që përroi i çullës për momentin është stabilizuar në një mënyrë provizore dhe pa diskutim që ka nevojë për një ndërhyrje thelbësore dhe emergjente me një projekt të mirëfillt.
kemi biseduar edhe me specialistët e dërguar nga Kryeministria për të marrë në konsiderat prej tyre, për të bërë një projektim dhe ndoshta më pas edhe një financim nga qeveria shqiptare. Janë fondet cilat buxheti bashkisë Gjirokastrës nuk mund t'i përballoj dot, kështu që ne jemi shpresplot që qeveria shqiptare do të na ndihmojë në mënyrë që të marrë një herë e përgjithmonë zgjidhje ky problem. Sot ju e pat që shtimi i rreshjeve përsëri ka bërë një dalje të projit, ndoshta jo në ato përmasa që ka qenë në periudhën e parë të emergjencave, por gjithsesi ai duhet disiplinuar dhe duhet mbajtur nën vëzhgim, ashtu siç ne kemi bërë sot nëpërmjet mjetit të agjencisë së bujqësisë veterinarisë dhe mjedisit që është stacionuar atje për çfarëdo të papriturve që mund të ketë në vazhdim. Gjirokastra përshkohet nga 10 përenj. Historia flet ndër vite që zemërimi i porojit të Çullos është edhe më problematiku, pasi presioni i tij është edhe më i madh krahasuar me përenjt e tjerë. Jo pak herë prurjet e tij kanë shpërthyer edhe në mes të qytetit. Gjirokastritët edhe sot kujtojnë shprehjen të parve, e pyetët Çullon para se të ndërtonit. Drejtoresha e përgjithshme e kufirit dhe migracionit Arida Hajna vizitoi sot pikën e kalimit kufitar të Kakavijes për të parë nga afër masat e marra. Drejtoresha e Departamentit për Kufirin dhe Migracion Arida Hajna inspekton pikën e kalimit kufitar në të gjithë vendin për të parë zbatimin e masave shtesë të marra në kuadër të festave të fundvitit. Gjendin prononcimin nga Kakavia, Hajna ka theksuar se janë marrë një sër mashash për të krijuar lehtësirat ligjore të gjithë shtetit që qarkullon nëpërmjet pikat e kalimit me qëllim shmangjen e radhave të gjata. Si gjithë policia e shtetit edhe policia kufitare dhe migracionit ka marrë masat e saj për sa i përket përballimit të fluksit në hyrje dhe në dalje të shtetasve shqiptare dhe të huaj në territorin e Republikës Shqipërisë. Ne jemi në Kakavi për të parë nga afër zbatimin e këtyre masave me qëllim që të ofrojmë një shërbim sa më cilësor ndaj shtetasve që hyjnë dhe dalin në territorin e Republikës së Shqipërisë. Ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë sa i përket policisë kufitare greke me policinë kufitare shqiptare. Kemi krijuar grupet e punës dhe pikat e përbashkëta kontakteve të cilët shkëmbejnë informacion në kohë reale për sa i përket parandalimit dhe goditjes së krimit ndërkufitar. Janë marrë të gjitha masat për të kontrolluar dhe forcuar kontrollin në kufirin e gjelbër, janë ngritur patrullimet e përbashkëta, është shtuar numri patrullimeve të përbashkëta me palën greke, me palën malazeze, maqedonse të Kosovës me qëllim parandalimin e krimit ndërkufitar. Ne i garantojmë sepse kemi marrë të gjitha masat që shtetasit shqiptar të kenë sa më shumë lehtësira në hyrje dhe në dalje në pikat e kalimit kufitar. Janë shtuar në të gjitha pikat e kalimit kufitar, në aeroportin e Rinasit dhe në portin e Durrësit dhe në portin e Vlorës janë shtuar sportele përveç masave që kemi marrë me qëllim që të krijohet lehtësi në lëvizje shtetasve shqiptar. Gjithashtu kemi bashkëpunuar ngushtë me autoritetet homologe të palës greke, Malit Zi, Maqedonisë dhe Kosovës me qëllim që dhe nga ana e tyre të krijohen lehtësira sa më shumë që tjetë e mundu shtetasve shqiptar në hyrje dhe në dalje. Si pas Hajnat janë koordinuar veprime homologët grek, ata të Maqedonisë dhe Kosovës për mos pasur pengesa për kalimin e qytetarve. Çdo fundvit pikë kalimit kufitar Kakavijës përballet me radhë të gjata automjetesh, situatë që u përsëri dhe pak ditë më parë. Vijojmë të tjera informacione, dy deputetët e qarkut të Gjirokastrës, Mirela Kumbaro dhe Flamur Golemi, shpërndan sot dhurata e festuan me fëmijët e qendrës së autizmit. Ministri e Kulturës dhe Njerëzit, deputete e qarkut të Gjirokastrës Mirela Kumbaro së bashku me deputetin Flamur Golemi vizituan qendrën e fëmijëve autik në Gjirokastër. Në prag të ndërimit të viteve për postë dhuratave për këta fëmijë me probleme, Ministria Kumbaro dhe deputeti Golemi kanë dhënë mbështetjen e tyre maksimale për të ngritur një qendër edhe për fëmijët e tjerë nga qyteti Përmetit apo rrethinat, të cilët e kanë të pamundur të luftojnë drejt Gjirokastrës. Për fëmijët nuk duhet menduar një ditë, ne është një qendër shumë e rëndësishme kjo e Gjirokastrës, të cilën ne e ndjekim në vazhdimsi. Sot është një ditë simbolike, le të themi, një ditë solidariteti për dhënë më shumë dashuri në prag të festave dhe edhe vitin e kaluar kemi bërë të njëjtën gjë. Janë fëmijë që i ndjekim në vijimsinë. Unë në radhë parë dua të falenderoj punonjësit e qendrës që vërtet janë shumë të përkushtuara dhe ishte shumë kënaqësi në bisedën me prindrit kur ata e ndjejnë në 4-5 vite faktin që fëmia përfiton nga terapia që marrin këtu dhe nga jeta sociale që zhvillohet. Ajo që më shqetëson është që në qarkun e Gjirokastrës ne kemi fëmijë edhe në Përmet dhe në Tepelen dhe në Memalie, sigurisht zhvendosja është problematike dhe në vijim duam që jo vetëm t'i ofrojmë shërbimin falas siç e kemi realizuar tashmë në këtë qendër, por t'i asistojmë edhe për transportin me qëllim që të mund të marrin pjesë dhe të përfitojnë gjithë fëmijët.
Ndërkohë që një tjetër plan që është parashikuar është të shtohet numri I mësuesve ndihmëse në shkollat nëpër bashkitë të tjera ku ka fëmijë autik ose me aftësi të ndryshme nga shokët e tyre, sepse besojmë shumë fort që nuk ndihmohen kategoritë e ndryshme duke izoluar, por duke integruar në mjedisin social. Ky është moment festash ku të gjitha kategoritë qoftë për arsye ekonomike apo për arsye shëndetësore apo të tjera janë ndryshe, duhet që të ndjehen njësoj, të barabartë dhe përpiqemi të japim që nga gjeset e vogla deri tek programet e qeverisë. 45 fëmijë të qendrës autizmi në Gjirokastër kanë marrë në prag festave të fundvitit dhuratat shumëta dhe nga drejtuesit e tjerë të qarkut dhe bizneset të ndryshme. Pasi me sa duket vëmendja drejt tyre po kthehet bindshëm. Me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota na njohin minutat në vijim. Aung San Suu Kyi nuk pranoi diskutoj për përdhunimin e grave dhe vajzave Rohingya nga ushtria Myanmar kur ajo takua me zyrtar të lartë OKB-s. Gazeta The Guardian mund siguroi një dokument të brendshëm të organizatës së Kombeve Bashkuara që përshkruan takimin e Suu Kyi me Parmirak Patel, të dërguar në special për dhunën seksuale në konfliktin e cila viziton Myanmarin dhjetor. Në dokument Patel sqaron se Suu Kyi, zyrtarisht këshilltar e shtetit, por de facto lider dhe vendit, refuzoi të zhvillonte diskutime të substantive për raportet se ushtria rajonale kufitar dhe milicitë budiste kanë ushtruar dhunësi sistematike seksuale në krajin irakie. Në letër që i dërgon sekretarit të përgjithshëm të OKB-s Antonio Guterres Paten, shkruan se takimi zgjat 45 minuta, por fatkeqësisht nuk pati asnjë diskutim të vlefshëm. Për më tepër, veç refuzimit të Suu Kyi për diskutuar dhunën, Paten sqaron se zyrtarë të tjerë thanë se këto janë gënjeshtra, ndërsa besonin se ato do të kishin ikur nga vendi kanë lidhje me terroristët. Më shumë se 650.000 rohingja kanë braktisur Myanmarin këtë vit pas dhunës së ushtruar ndaj tyre nga ushtria, në atë që shumë organizata bamirëse, krerë vendesh, madhish dhe OKB-ja kanë cilësuar sipas trim etnik. Rikthehet frika e zonës terroriste në Shën Pjetërbung, një bombë artizanale e mbushur me gozhdha shpërtheu në qendër tregtare duke shkaktuar të paktën 10 të plagosur. Pas qytetit të dhënat paraprake Komiteti Hetimor Rus bërë ditur se bomba kishte potencial të njëjtë shpërthyes me atë të 200 gramëve tritol. Autoritetet nisën hetime për tentativë rrasje, por nguruan të jepnin detaje të mëtejshme. Një zënëse Kreml deklaron se të gjitha pistat janë të hapura, por pa përmendur fjalën terrorizëm, pavarësisht se llojit bombës ngjason me ato të përdorura rëndom nga terroristët. Në momentin e shpërthimit qendër tregtare ishte mbushur plot me njerëz që blenin blerjet për vitin e ri. Në Pjetërburg, I ka të fresta kujtimet e sulmit terroriste, 15 persona humbën jetën dhe 10 të tjerë u plagosën pas sulmit në metro në muajin prill. Corey Lewandowski, shef I fushatës Donald Trump, vjet në shënjestër të akuzuar për ngacmime seksuale. Këngëtari amerikan Joey Villa ka ngritur padikë kundër strategut të fushatës së miliarder duke pretenduar se ai kishte goditur dy herë në të pasme gjatë një aktiviteti në Washington muajin e shkuar. Gruaja tregoi për mediat se kishte folur me policinë në prag të Krishtlindjes, zgjitur nga miq për ta bërë diçka të tillë. Deri më tani Lewandowski nuk ka reaguar lidhur me çështjen. Këto janë të futin në radhë të gjata akuzave për abuzime seksuale që kanë përfshirë yjet e spektakl politikan dhe biznesmen. Villa, e cila është një mbështetëse e zeshme e Trumpit dhe mbajti një fustan me logon ta bëjmë Amerikën madhështore sërish në ceremoninë e çmimeve Grammy, thosë se kishte propozuar në një foto me Lewandowskin gjatë një aktiviteti në hotelin e Trumpit. Ajo pretendon se në atë rast burri e kishte qelluar të pasme dhe kur ajo I kishte kërkuar të ndalte, ai kishte bërë sërish. Kur ajo kujton se kishte ndjerë në veri, Villa ka shprehur në të kaluarën qëllime për kandidatin për Kongres, duke marrë dhe mbështetjen Donald Trump në Twitter. Nuk ka qetësi për Afganistanin, dhjetra vetëm më njëtën gjithë një sulmi vetvrasën për rëndim të kryeqytetit Kabul. Shënjestra kamikaze ishte qendra shiite Taliban, e cila strehon organizata kulturore fetare. 20 vdekur e 30 plagosur është bilanci viktima të shpërtimit I pari I 30 të tjerëve në zonë. Askush nuk e ka marrë deri tani përgjegjësinë e ngjarjes, por këto muaj të fund militantë shteti islamik kanë qenë mjaft aktiv duke shënjestruar shiit në mbarvendin. Talibanët duan të nxjerrin deklaratë ku mohonin përfshirje në këtë ngjarje. Vetëm 3 ditë më parë një tjetër sulm kamikaz la të paktën 10 vdekur në Kabul dhe në muajin tetor 39 vjet vdekje nga goditja e xhamisë së minoritetit shiit. Myslimanë shiit kanë konsideruar nga shteti islamik si poetisë dhe heretik, kanë qenë dhe mbetet grupi më I shënjestruar për ekstremistë të dhunshëm që u përfshinin në fushatë mirëfillës shkatrimit të faltoreve xhamive dhe vendeve të tjera të adhurimit. Kryetaria e bashkisë Gjirokastrës Zamira Rami zgjodhi të festojë me 50 të moshuarit e shpresës dhe jetës. Të moshuarit në shtëpinë e jetës dhe shpresës në qytetin e Gjirokastrës I janë gëzuar sot një koncert I festiv organizuar nga bashkia e qytetit. Këngë valle e një koktejl për këtë shtresë të shoqërisë ishin ato që ka organizuar në prag të ndërimit të viteve. Drejtori I institucionit dhe kryebashkia Kia Rami ju kanë uruar të moshuarve festa të mbara, teksa kanë shprehur se këta të moshuar sot më shumë se kur kanë nevojë për mbështetje dhe dashuri. Më lejoni që si gjithnjë të përshëndes me këtë rast të zojnë e shpis, kryetarin e bashkis,
zonjën Zamira Rami. Ta falenderoj përzemërsisht, me shumë sinqeritet, që në këtë kohë, me punë kaq të mëdha që ka qyteti, gjen mundësinë dhe sa herë që ne kemi festa të tilla, e kemi këtu pranë në Sajdis, jo vetëm e pjesëmarrje, po me gjithë çka që shikoni, është si pasoj e punës saj, e kërkesës permanente që ka ndaj nesh, për një jetë sa më të lumtur e dinjitoze të këtij institucioni. Kështu që në emrin tuaj, unë kryetarin e bashkisë, e uroj nga zemra që era jo vetë në familjen e saj të kaloj ditë të gëzuara dhe për shumë vjet vitin e ri. Sigurisht që në momentet e festave në asnjë mënyrë nuk mund të lëm jashtë fokusit tonë vëmendjes dhe shpinë të moshuarve, sepse në ditë festash të gjithë duhet jemi solidar, duhet jemi bujar dhe duhet shprej më shumë dashuri pikërisht për të moshën e tretë dhe sidomos për të moshuar që janë pranë kësaj shtëpie dhe kanë nevojë për më shumë njerëz, për më shumë ndjesi familjare. Në mënyrë që të ndihen si në shtëpinë e tyre dhe të ndihen dhe ata më shumë atmosferën e festave. Unë dëshiroj t'ju uroj gjithë më shuar dhe gëzuar vitin e ri, paqen, shëndet dhe sa më shumë vizita për vitin që vjen nga familjarët e tyre. Në shtëpinë e jetës dhe shpresës në Gjirokastër është rritur numri të moshuarve që kërkojnë strehim, duke çuar numri nga 45 para një viti në 50 në këtë vit. Kjo qendër ofron trajtim dhe mbështetje për të moshuarit e pastre. Grafika në një me parashikimin e motit. Gjirokastër.com dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Ka qenë gjithçka e përgatitur, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.com.